Është student i vitit të dytë në departamentin e historisë. Nuran Xhemshiti gëzon të drejtën e marrjes së bursës, pasi ka përmbushur kriteret e kërkuara. Mirë po, sipas tij, edhe këtë vetë dalja e mjeteve është vonuar. Neve po na nevojitet për studime, jo për pushime dimërore, pasi që ne duhet të pajisme me literaturë dhe kjo kogja po është një shumë e kushtushme, pasi që dihet se rrugat në Kosovë janë mjaft vogla. Oktaj Hasani nga organizata Reforma ka bërë të ditur se cila është arsyeja e vonesës e ekzekutimit të parave. Për shkak të procedurave administrative, nuk kanë mujt me i vendosë në muajnë mars, ndërso gjatë ditës së sëtshme kemi marrë një lloj konfirmimi që mjetet financiare kanë nisë të alokohen në gjirollogaritë e bursesve. Por sa mund të jetë maksimumi i vonesave për bursa? Mrena një jave ose dy jave të gjithë studentët bursës të Universitetit të Prishtinës do t'i kenë në gjirollogaritë tyre mjetet e bursave, premtim të cilin e kemi marrë pra prej menaxhmentit të Universitetit të Prishtinës dhe... Në një përgjigje për të shtatë, rektorati ka për të ditur se këto vonesa janë si rezultat i zgjengjirit të procedurave që duhet të përfundohen. Sipas tyre, në disa fakultete, ky proces ka përfunduar dhe se alokimi bëhet në kohën kur dorëzohen të dhënat e studentëve nga departamentet e fakulteteve.